Shihja videon dhe vetëm kapja qeshjen. E dalloj aq shumë kur rren, ai çun. Si e hëngër seriozisht? Bomba. Si e hëngra atë që tha? Po çfarë thua do thotë sa dhe ty e troç, kam qenë i martuar para dy vjeç. Kush e ha këtë më? Po jo, më është normale dhe unë Jo, kam qenë i martuar. Ta pse s'martuar tha. Kam qenë para dy vjeç. Ja, kam qenë. Pse s'martohesh tash me Valbona? Sepse Valbona që kur ka ardhë, ka pëlqy Jozin dhe vazhdon e pëlqen. Dhe vazhdon e pëlqen dhe ja them prap. Ka që bukur të Po lëre tani mos u kap flonin mbrapa Që aty ka diçka ka. Zoti Që aty ka gjë Po ka. lëre tash s'ke se numër mos u... E bët gjithë histori për të kamufluar veten tuaj, jo mua, jo. Për të kamufluar veten tuaj. E hëngra kështu. Është të vikesh me pranu, po mi pranoje. Pranu, për të lësë zbotë, të jam jetë, e honë, dhe kujasë. Çfarë të pranoj? Nuk kam Ju besove, thënë, nuk kam thënë që jam çift. Nuk e kam thënë. Ç'të pranoj? Një gjë që s'e kam thënë, ç'të pranoj? Po ma the dhe grimi gjithë, gjithë historinë, mo, gjithë historinë, mo, si gënjen para Më ti je normale ase normale më? A dëgjoni gjë ke grimi ti them historinë? Jo, jo, s'ke nxjerr gjë. Nuk ke nxjerr gjë. Kam gjithë video apo. Okej, ja Aldo thot nuk e nxjerr gjë. Video. Mashtrusa. Ja, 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 mos u kapni me video. Si kapesh me ato Po blolliqe? kishte dal e para që do dilte video ajo do ishte. Se video për atë punë u bë për të nxjerr. Nxjerr.